Për shëndetje, Vloggers Family. Sot, diçka pak ma new. Sot, one dhe filloj videon. Gerta ka dolë jashtë me jetë plera, që ta shdo këthejet, se dhe në me gatu buk në i gjo. Po sot, këna mja bu në i prank Gertës. Masi Gerta është shumë aktiv, ku e fundet në YouTube, në Instagram, çdo dhe të postën, sot doja bëm një prank. Besoj që prankën që doja bëj, dhe është tim pak gjerë dhe më të ranuj, të thëmë si kur më ka shkrujt në ex, që më ka pyt në ex në i gjo. E do e shofëm reagimin e gjerëtës. Besoj që do bëtë gjeloz, si gjithmon, po ka mundësi me konë super funny. Edhe gjerëta do ikë në pushim të sasheve pak, do më lenë vetë mund këto se kom punë, pra do të me bo pak, diçka funny para se që kam gjerëta, besoj. Do ik një katër javë. Unë besoj që do vi për dy javë, po të shofim, nuk është sigurt. Ky s'më të vi. Që ta është do këthejet për pak, do e nalë kamerën, mos të shef që ka diçka live, kështu e këtë do e për një diçka super funny, bërë një gate. E bebe. O bebe puțin. Ce bubă? Să nu mă fac o șire și să nu mă mângeți mă. Că ce bubă mă? Să mă mângi bucchi, buhli. Că zdăi de fac. Mă zic, te lută mă zic. Că zdăi de fac. O să e exur și de fac. Că zdăi de fac. Mă zic. Zdăi de fac. A, ei, mă zic bine că to. Ei, mă zic de fac. Da, e ki gelta, nață, da, e ki gelta. Da, e ki mami nață. Sa da ikeș? Că da ikeș? Ha? Sa da ikeș? Nia. Nimo. Nia. Ok, nia. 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 Mă zite zbetia. O pse cu nia për do ești një moj. Do vim ne? A do vim ne? Hajde. Po do kësme do vim as dio. Ok, do su vila. Nese s'kam që më pun do. Hajde, do su vila. Ti, po të spetë. Do hajnë buk në një? Së di, a keme në një në shopi? Bebe, po me ndoj që të bëj një video, tani. Prap video? Jo tani, do të bëj së nesër, jo, jo sot. Nesër, do të bëj një video, po do tani së sot. Qaj video? Dhe do të bëj që followers të Instagrami, do me fotovojnë ditën. E dhe do e njësë që sot, të më thonë se shpar duhet të bëj. I bëj, nesër, nëse do shojë nesër që në më gjithë, që dhe i kja aty, që në djetë. Që dhe i kja ka jo lazeri. Dhe me shumë se e njës ditë në herët, se këtu për shumë të njerës të thonë që... Dhe është me bu testin në shumë. Dhe testin e Covidit, po. Dhe me shumë se aty e njës ditë që në më gjithë, më gjithë, që në bëmë, thash, okej, okay, është super për të bërë nesër. E dhe ata mund të më kontrolloj vitën që jam i ngjeshi deri në dark. Si mendon? Është video e bukur, ato që të thosë ti apo ta bëj vetëm për vete? Ha? A je në punë nesër bebe? Mm. O Flo, a je nesër në punë? Po. Po ç'a orë? Një orë dy. Në orë, do më thonë ti se futesh atë video bashkë me mua. Jo. Ja. Po, do të shkruaj shumë këto mesazhe të marr. Ç'a mesazhesh? Ndaj voice. Ha? Qa bajnë sa bebe? Ajo, njëma nga Eksa. Ha? Eksa. Eksa? Të shkruajnë ty? Po, kështë. Qa të shkruajnë? Qa të shkruajnë ty Eksa? Po kush në ajo është, ajo punës, qa po të thua? A i ke Eksa të punës, punën bashkë. Ha? Po i da i dore, po... Ka shkrujt Eksa, jo bebe? Si li Eksa, bebe? Bë njona nga të lekqat e mija. Të shuaj dhe ty. Që të tha? Ajo latina. Ajo latina? Po. Që të tha? Ta shkujt e hej papi.
Scuze, hei papi. Da, tu hei papi. Pse të shruajti? Po zdi. A e ke follow në Instagram? Jo. E ku të shruajti? Në Instagram. Në Instagram? Po nuk e kam follow me. Edhe që nuk kam, po mira, e nuk e di që ti e martuar. Po nuk më kapë. Në normal se ti, për diri sa hej qemri në gruas në Instagram, i ma vetë me mirë e qenit, a jo të shruaj njerëz, se ti e ke... Po ku, ku e kam hej qemri? Vete ti sutua njerëz, vete as njerëz del me mua, të marrë është jashtë. Ti gjithmonë ecën vetëm, normal që të gjithë njerëz do mendojnë se ti je single, se ku e di ajo? Që ai din që më ti ama. Ai di, nga e di? Kush i ka thon? Kush i ka thon? Ti e ke profilin privat, kush i ka thon? Sa? Kush i ka thon? Po, ti pse thua ashtu? Që s'del me mua dhe po, ku kemi dalë, një herë në ajë që dalë? Ku del dhe që fogën qëto javë, do të rritë e qakite? Po, nuk dalë në to vëllë që dalë të gjithë njerë, dhe që mund të ashofim për shëmbull në këto popular places. Po, si nuk kur dalë në për popular places, ku dalë të pra? E kemë në Fridays, si që këmë djerë. Po, ok, djerë në Fridays, po, si e takë bëgë është do nërë të jatë. Po, pra, po, jo me ty, o bebe. Po, me ka një, pra. Se, e kemë shoqët. Po, po. Ata më kanë me të di, normal, që ti, edhe ajo vjene të shuan ty. Ku e gjendë të drejtën ajo që do të shruaj ty dhe ti qaj i thesh të të hej papi, i thesh një mami. Ha? Po... Duke dhe ti e rëndësishëm të anë. Po krumë fa. Të një latina. Po e po, ama kur më fa hej papi, unë ndjeva pak si... Kur fa hej papi, unë do bëna kështu, atë më pak si kur. Aha, ndjeva ashtu, ua, po adë që të i kësh prapë të dakosh, më do shpa ndjesh ashtu, të mësën ajo disa moves, bebe. Po që ashtë pudra. Të mësën disa moves me që të qefë. Me që ke që... A, po i këtë për që... Ua, po të kanë dëshuar gjithë humori. Kur të shuaj unë, bësh ka që lumë të rjo. Po normal. Në që të shuaj ti ajo që të rritë humori. Pa, ma së kumë plas për ajo. Ok, ta një ti më fuaj mua. Fu ajo të shuaj di ty. Të shuaj di në Instagram. Ti... Sa ku ke pa forur me atë? Se i bje që ajo të shuaj në gjithë nëmë që... Jo, se më ka shkujt. Se ma më shuaj njerëzit. Hej, hej mami, apo ku ta diu, nuk shruaj në shruaj, se nuk i kanë atë confidence, nërsa aje kur të shkruan ty... Po ti nuk i mami jako. Po zi gjëmë këtu, po ti e papi ti. Ua, ne e bërë papi ti, jo? Po zi fu i këtë fjallë, se zhërë që fu papi ti unë e dërë gënise të përsej kështu. Po ti djeli dashur, dhe që fu. Në shokë të se, do që unë të kthejmë papi në pushime. Po se, dhe me kësë do kthejrë është. Normal që nuk kthejmë, dhe shkësë se i kelon të tuaj, asaj papi tënë që të vitë pas reguzhinë në regullë, se se për gjoti. Apo se di ajo si e ti. Po si kur di shka... Si, si kur di shka, si. Po kur në rrëda, po kur në serious relationship. Ok, s'ka që po ti po më thua eksi, si. Po jo eksi, njona nga... Njona nga to... Njona nga dashnore. Si dashnore. Ke pas dashnore ti bëta jote, a? Normal. Normal, të duke normal. Po, parëm se me koni martuar, qa? Po, parëm se të keshë një martuar, keshë një lidhur me mua, po, mirë, për me koni lidhur me ti, po, parëm se me që një lidhur me ti. Parëm se të ishe i lidhur me ti, po, edhe qa, duhet të kisha bëjtë një. Qa, e qa e këta, shone, me dalë nga më bo murgje, shone? Prift, se je djallë. Nuk e murgjesh, okej? A, prift, po na murgjesh, shone. O ti djali dashur, dhe qërë po, përës të të vikë të në fëtyrë. Seriozisht, ti qa i the asaj, kur të tha jo hej papi? Qëfar i the? Më thua qëfar i the? Shë e qëva atë mesajën e që... I ke këthyrë përgjigje? A që këse në shto. I ke këthyrë përgjigje, a? I ke këthyrë përgjigje, ti. I ke këthyrë përgjigje. I ke këthyrë përgjigje. Po nuk i kom këthyrë shakaboj me ty. Që, a i kom këthyrë përgjigje. Këshyrë në telefon kontroloj, në nënë që jemi budovëne, që të lendojën e gru në temë të bukër që do miti në pushimë. Po pëse më thua ti mua, më shkujti eksi, kur për diri sa është në gjithë para nësishme, pëse më thua për që të hapesh tani, të bësh si nish, që do më bësh mua gjelozi, që do thua është, hej, gjerë ta mua, për më shkua në eksi, kujdes isha do më basësh. Po qa? Se kështu të kanë ka për paranoja që do i kemë pushime dhe tani po luan me mua. Kësh të kanë paranoja? Të kanë ka për paranoja, qa do të tregoshe? Këtë në qose i ke unë ke njerës të tjerë. Po jo, s'ka njerës të tjerë, po pëse s'ka njerës të tjerë, gruja shkoj të pushime me motrën, me shoqe, më knaqë, a do shkojsh me po festi? Po në edhe fest do bëj, nuk është problemi, e, shkoj pakur, se s'po flasin për këto tani, po flasin për tjetër gjo. Qa feste? Qa feste? Qa feste? Sa, ka orar policës atë. Po pra, dhe në orar e policës, feste, atë e gjumë. Po mi e në radio majtë. Tani, tani. Ti djarë i dashur. Pse
Du-te, mă tuași un om și o anexi, e pas să-i cace, de te ceșăși. Păi de te ceșăși, surabio. De te ceșăși, surabio. Păi eu, bebe, fiește ca și cu papi. A, dar a cășu te fiste, a? Mă frâi, mi-a rai papi te... Păi pse, eu nu. Păi eu, păi... Tu te tot ai eu și eu să ai, tu tot ai eu. Te șului. Păi șcruai, tu te tot ai eu. Ok? Edhe mă sunt folmă mua. Hai, idiot. Păi nu duat te flasmă me goi. Păi ai exit tjetër? Ce ex tjetër? Păi mi-e ex tjetër që më ka shkruj. Janë këtër të gjitha ekel për ty, jo? Po jo, e kam pa foto me Nachum. Edhe më ka pita, pa, me me... Ok, ku e pa foto me Nachum? Në profilin tëm, Nachum? Në profilin tëm, po, a ma ke pos? Publik Instagram ma ke bërë t'ja me kamerë. Kur ta bërë publik Instagram? Kur postove a një reel? Ha, dhe ti se ke bërë më privat. Po haro, ok, ba. Ok, problemi jo që dhe përna po se përmë privat. Edhe më qyta jo. Ti e përnë se do t'uaj. Më ka qyta jo, është më fa... A moj me ta bo babysitter, nëse te ki nevoj për babysitter, për dog, on me ta boj babysitting. Fe kemi nevi për pas rruse, hajte na pas rru pak shtupin. Në regull, mos o shetso për qene, tuaj. Për sa lek me e për pak në pas rru shpin? Asmi, për deri sa e erdi dhe u vetofrua këtu. Pse vetofruet edhe për qenin? Pse nuk thot, po ne me pak rruat dhe dhe me punët e shpis? Ej, po do të ndihmoj ti për qenin, do dilim me qenin bashkë ju, a? Jo, bashkë. Po çfarë ku e ka parë këtë? Se i ke pushim unë. Po ku e di vetë që ti do të kesh pushim, bie që ti flet. Po nuk fole. O Florenti, bie që ti flet, se nuk ka pse të të thotë një njeri ty, do të të mbaj qenin. Po macën? Ka postu foto bukur Folimarin sa. O ti dia, nuk plas mos çfarë poston Folimarin, në rregull. Ke dhënë ikë të Folimarin, pra. Po e s'do vje vonë. Po s'më dojke para se të vishte. Do vi para se të vishte. Dhe i kja për vetë me shoqe. Po mi e lik. Më s'më pyt e këmo. Më s'ke më rak. S'të pyes. Tani, që po bërë, po fred me ecën tonë? Jo, për këshyri për jeta u shqep. Po këshyri jeta u shqep. Nuk do të një të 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 Tani, ti, jeli dashu që sot nuk e hasha zbuk. Oh, jo! Haroj ushqimin të vi, ajo papi, të të gatuaj ty, në një ushqim spanjol, në një ushqim latino, qa është ajo? Që mojnë spanjol të mojnë? Nuk e ti se shfar han ti, se unë nuk njohë në një spanjol, ti një spanjol, dhe regu? Nuk është spanjol. Tani, qa është? Në ato latino. A, latino, aha, e latino nga kush? Cili vëm? Një shtetë harovë. Ai, një shtet latino. Venezuela, më do. Venezuela. E, a mund është më në fonë hej papi e venehe? Vesh një herë, të lutë, vesh më shkyrë. Se të pitej atë, ha? Jo, jo, po vesh më fuj... Se të pitej atë. Jo, vesh më fuj hej papi që të njëse në përsy pak. Se do nga shumë si salsa kom fuj. Më fuj një herë papi? Ha? Më fuj hej papi. Po tja, i ke oferent. A je normal, je shkaluar? Je shkaluar? Se... Po, a mund është më fuj hej papi? Po ti, ku e gjenë guzimit të më flasësh më akëshu? Ku e gjenë guzimit të më flasësh? Që ke shkafusuar shumë ti? Jo, unë e kuzinë kom, unë e burë. Qa, edhe qa se e burë? Dojë të të thejmë në papi ty njëse si shëtën dashore dhe tua? Dashmor, a? A, jo, që ke pas, seksi jo, nuk e di se shë ke pas. Pse unë dojë të të flasu si ajo? Unë jam Gerta, nuk jam ajo në regullë, nuk kam se të të flasu me fjallë që të flasin në to. Apo dojë që të të kujtoj. Po mos kemë vera, këndi që të rikion takojnë 100 vete tako, merit Meri këtu në shpi. Kënë të tako është ti? Tako ti këtë dua është të thash. Po ti kënë të tako? Unë të tako njeri, po ti që të shkojmë të hej papi, i ke dhe aty. Më, dalë e fatë të kjo atëm, se në ne, së muna më nëmë, të më fukë të hej papi. I nuk të thash unë hej papi. O ti idiot, mos e këtë në të qeshur, se nuk është për të qeshur, nga në regu. Mirë, o be kush, a me në të fëndi shka? Jo. Po. Nuk duaj që të të flasë me goj. O, du me të fëndi shka. Nuk duaj që të të flasë me goj. Që? Pret. Qa, a, oj që më nazën e martesës! Jo, a me të fondi shka e kom njësa të njësë për ty. Po më thua e zotri, qa, do të dajesh një aon, do të dajesh një aon. Që te dorë në kështu? Që te, më jepë dorë? Nuk ka, i të daj apë e o papi. O, nuk ka papi, nuk ka papi. Të daj apë e o papi, ajo që të shkruaj ti ty, e që të të bëj bebisit qenin. Të daj apë e ato dorë, nuk kam se të jo punë, regull, dora ime është dora ime, nuk është dora jote. A okay, bebe. Okej, vësë të sajmë ha bebe. Nuk ha si të... Ti, vësë të sajmë ha bebe. Ti ishë të shojnë e eksë, atë po sigur do me të ishë shuar mua një eksë. Që do të bëje ti të ishë shkaluar? Po nuk jam si ti, unë nuk shkaloj. Unë nuk shkaloj. Ma i pak e mërë nasë e që ta shumë. Ma të rikë pak foto me nasë e. Se kam parë një herë. Po nuk kam unë e mua atë. Si nuk e ke, pa atë shkruaj ti. Po më ka shkruaj me fake. Të sh... Aha, të shkruaj ti me... A, një sekund, një sekund. Të tha, hej papi, të shkruaj ti me fake dhe ti e di që është ajo. Po,
A, keni kode, si ti kesh përgjigje ti asaj, ku fjetë shura zi nga unë. Pra ndi ti smajmë kode në telefonit mua, zotri, a? E din shumë mirë kode, në ome si di kode. Se zgjeta vetë, po ti, diri para ca të kohë shumë e pje kodin. Që? E da si rësë në lije të futesha në Instagram dhe në Snapchat. Ej, për një sekundë. Që? E gjeta. E gjeta? Ka bo shumë, shumë followers. Që, do të regosh mua tani? Jo, 55.1 Wow, po ti pas ke dash vetëm fajza që kanë këshu. Do ju tregoj kush është. Do ju tregoj juve. O ti loser. Po do ju tregoj juve diçka se kam një surprise për ti. Që do në mutal ti me mu. Do ju tregoj anë kush është. Që? Hajde da shof pak. Bebe, kjo është e kësi jam. You got prank! E kësion me 2 milion, no? 55 milion. Me 2 milion, 55 milion. Po ku e njerë këto ti ti se klas follow të vajzën? E kom pas në klas. Edhe e di që kjo ka qenë dashur e një shoku tim, vërtet? Kujt? O bebe, kjo ka qenë vërtet e dashur e një shoku tim, për kokën tënde? Po qa fu? O bebe, për kokën tënde ka qenë dashur e shoku tim? Po mi, për qenë shqiptarët në ashtë, qa? A, ka qenë dhe me ty? Kush? Po ti, ka qenë vërtet me këto? Po? Bebe. Po? Bebe. Po pak, diska jo serios. Po okej, okay, më thua që ke qenë në vërtet apo jo? Po. Kur? Në ai ditë? Në ëndër, i vjetër në gjumë. E kom pasë në klasë. O ti budala, prita shumë e ka atë shokon ty në follow? Në klasë spanjollë. Gerta, you get prank, shere, video e kone lë shutë. O ti loser. Ti me ndonë që me shkru me dikoshur, në e mburi martuar. E në të putë! Nas me pot. Ti kurse ka mësër të bësh prank? Followers të tu më kanë shkruar. Followers të mi të kanë shkruar ti që të më bësh mua prank. Edhe prank për jo të ishte që të më bësh mua gjeloze. Që gjas me ty të ka shruaj për exi jo. Po. Nacho! Në të më ka shkruaj kërkosh në që më shkruaj. Me qënë se këtë video e bërë, vetë të bësh edit. Qa? Me qënë se këtë video ti, zëtri, dhe të më bësh prank mua gruas. Që do ikë të amun është mos dhejka të shenë, se do vërgjit në shumë, do më ndojë shumë. A, pa jo, mos kim rajse, do shta të shkrua në iksi më të te, se do shta shëf video në të ndë. Së do të marim alë të përma? Shumë. Për shemë, dhe 0 nga 100 km, do 200 km. Ua, së i mirë. Na që mos që, hajde më përme? Sama do t'i mua nga 100 në 100. Një që në një. Okej. E te sa më dëmë një një dhe një që? 59. Ika, e ta është të i bëjë prank të bërteta. Ej, më së të e më akësho a loser. Dizu, më fuj të aman fuj e follower sa më dëmë vërtet, hajtë. Në të vërtet, ti të dua sonë. Po sa, 0 dhe një që? Një që. Po në pëse një që në një? Po okej, e zëmë se ti më do nga këtej dhe në fundë të tavolinës. Do duar dhe në fund të tavillën, se së më t'i kësh në ajer. Po i kënë ajer për që t'i gjerë, do futurar për që. Dhe për t'i gjerë shkri për ma, sa më do t'i muar në të vërtet? Një që në një. O, më shkule flokët. Okej, okay, sot do gatu ashti me që më bërë prank. Goodbye, flokër shtamini. Jo, pëse goodbye, dhe të rikë tu. Jo, anë do i kjetë ashtë. Ej, më kanë ndryshur shumë burt. Apo kjo është dora left. Florenti, ja është gjithë kohës duke folur për palestrën, duke parë trupin, okej, okay, ka ndryshuar trupin, pa, po dhe mua më ka ndryshuar po, trupin. Po, ndo kërë kjo pak ma e malë më ka bu. Ua, po ti ke shë tatuaje. Po dhe i boj, dhe i vazhdoj. Dhe i boj, vazhdoj tatuajet me shok të minë në Tiranë. Oh, nice. Bravo, bebe. Pe Ink Tattoo Studio. Ua, bëm, bebe, ja ime bërë reklama në kanalin tim. Bravo, dhe shumë ja. Okej, okay, pra, bëve video, a do e të anisje. Goodbye, vloggers family. Më zërën që të bëni subscribe në kanal dhe... Oh, mos më bëja shtu pra njerëzve. Dhe, kur të vinë në Shqipëri, do të bëj shumë video dhe e Klara. Ty të t'i bëj Klara shumë pranks, do jenë edhe shqipët e mia. Po, dhe do të nalë që një video të tira. Jemone? Ti do të bua shtu dhe qash për mua. Pasi do vishë dhe shuri, do vishë dhe jemi pasë për gjithë. Kësh dhe i këshirë fëmit? Se kush do i kshirë fëmit? Ti. Goodbye. Ju pus, ciao.